Wil, zoals u weet, de PVV heeft. Koalicioni qeverisës në Holandë u rrëzua të martën pasi Geert Wilders, lideri i ekstremit të djathtë dhe kreu i Partisë për Liri, vendosi të tërheqë partinë e tij nga qeveria për shkak të mosmarrëveshjeve të thella mbi politikën e emigracionit. Wilders, i cili doli fitues në zgjedhjet e nëntorit 2023 dhe udhëheq partinë më të madhe në parlament, kishte paralajmëruar që në fund të majit do të shkaktonte rënien e qeverisë nëse nuk zbatohej brenda disa javësh plani i tij 10 pikësh për kufizimin e emigracionit. Plani Wilders përfshinte mbylljen e kufive për azilkërkuesit, ndalimin e bashkimit familjar për refugjatët, mbylljen e qendrave të azilit, forcimin e kontrolleve kufitare dhe dëbimin e shtetasve me nënshtetësi të dyfisht që janë dënuar për vepra penale. Megjithatë, një numër ekspertësh politik dhe ligjor e cilësuan këtë plan si të pazbatueshëm dhe të paligjshëm, ndërsa disa vlerësuan se Wilders e kishte krijuar vetë krizën me qëllim rrëzimin e qeverisë dhe organizimin e zgjedhjeve të reja. Pas bisedimesh të shkurtra dhe të tensionuara të martën në mëngjes mes katër partive të koalicionit, Wilders deklaroi se kishte informuar kryeministrin se partia e tij PVV do të tërhiqej nga qeveria dhe se nuk mund të mbante më përgjegjësi për këtë kabinet. Ai theksoi se kishte hyrë në koalicion për të realizuar politikën më të ashpër për azilin dhe jo për rrënimin e Holandës. Tërheqja e partisë së Wilders jep fund një qeverisje që nga fillimi ishte e brishtë dhe pritet të çojë në zgjedhje të parakohshme, duke futur vendin në një periudhë të re pasigurie politike.